schön der Richtungstrieb. Letiert på, was sie ein Pika mit den Planen. Dhe yll është lidhja që çdo dy pikave të bashkësisë P u lidh mesin e segmentit që bashkon ato dy pika. A është veprimi i brançëman djebrik në P kjo lidhje? E para dhe e dyta, të vërtetohet se struktura P yll nuk është semigrup, ose gjysmë grup. Mirë, pas lidhje këtë, letjet pra P bashkësia e pikave të një plani. Në të zemë se kemi një plan, kemi një plan këtu, edhe bashkësia gjithë pikave të këti plani, është shënuar me P. Është dhe një lidhje e tillë që çdo dy pikave të bashkësisë P u lidh mesin e segmentit që bashkon ato dy pika. Pra, nëse kemi dy pika këtu, një pik A dhe një pik B, atëre lidhja yll është e tillë që A yll B barës me M, ku M është mesi i segmentit AB. Tashi, nëse M-ja bën pjesë, pra A-ja dhe B-ja bëjnë pjesë në P, ose ndryshe thuhet që çifti AB, çifti AB bën pjesë në prodhimin kartezian PRP, i cili ndryshe shënohet P në katror. Pra çifti. Tashi ne duhet të provojmë që dhe pika M bën pjesë në P, të provojmë. Nëse pika M bën pjesë në planin P, ose në bashkësinë P, në bashkësinë e këtyre pikave, atëherë themi që veprimi është veprim algebrik i braçëm. Mirë. Tani dihet nëse bashkojmë në këto dy pika, në për dy pika kalon një drejtës dhe vetëm një. Ja, atëherë bashkojmë. Nëse dy pika ndodhen në një plan, atëherë gjithë drejtësa shtrihet në atë plan. Prandaj, edhe çdo pikë tjetër e drejtës bën pjesë në këtë planin P. Pra, edhe mesi, nëse shënojmë me mesi, edhe mesi do të jetë në planin P. Pra, do të jetë një pikë nga bashkësia P. Pra, treguam që pika M bën pjesë në P. Kjo do të thotë që ky veprim është veprim algebrik i breqëm. Kaq për këtë kërkesën e parë. Tani të provojmë që kjo struktura P yll nuk është semigrup. Dihet që të jetë semigrup duhet të ketë ky veprim yll të jetë shoqërues. Atëherë që të mos jetë semigrup duhet që të mos jetë shoqërues. Në fjallë të tjera, nëse marim 3 pika A, B, C, pra marim 3 pika A, B, C, që bëjnë pjesë në P3, do më thënë të 3 pika, të A, B, A dhe C, A bëjnë pjesë në bashkësi, atëherë duhet të tregojmë këtë gjëne, që të mos jetë shoqërues veprimi ynë, do më thënë A, yll B yll C tjetë ndryshme të mos jetë e barabartë me A yll B yll C. Pra këtë duhet. Nëse këto janë të barabarta, atëre është semigrup. Nëse janë të ndryshme, atëre nuk është semigrup. Pra ne këtë duhet të vërtetojmë. Atëre marim këtë. Anën e majtë, A, U, B, U, C, barës. Ja, le të zemë se janë këto pika, këtu është pika A, këtu është pika B, ja dhe këtu është pika C, pa tre pika. Tani, A, U, B, do me thënë, është mesi segmentit të B, pra A në B është një pikë që ndodhet në mes segmentit të B. Në të rebashkojmë A në me B, rebashkojmë me B të letështu, dhe kjo është
mer. Pra a yl b, tjen kaj bra barf ne me. Ali kemi ylca. Ne, pra këte e zë zvane, ne? Me ylca. Me ylca do të të mbisi segmentit me ca. Pra bashkoj men me can. Dhe gjim me ylca. Me ylca do të jetë kjo pika ku ne pojtojmë. Pra me ylca baras me ne. Morë manë në majtë, edhe jetër këta. Ka shi marë manë në djathë. A, Y, B, Y, C. Zakonisht, kur ke një shpreje, më parë bëjmë dhe primet brenda klapës. Kështu që ne jemi detyruar të bëjmë B, Y, C, më parë. Gjdo të topë kjo. Do të bashkojmë B me C, ja bashkojmë B me C, dhe B, Y, C është mesi segmentit B, C. Ja bashkojmë këtu me një pik E. Atere kjo do tjetë e barabar A në pojlim si qasht, A, Y, këtë thamë e shnua me E, A, Y, E. Shë qarë është kjo A, Y, E? A, Y, E do të është mes i segmentit A, E. Atere bashkojmë A në me E, e me gjimë mesi, ja të qojmë se është kjo mesi këtu, me fa. Përshënojmë, a ju lejnë, përshënojmë me fa, është me si segmenti. Tani, vemre në figura duke që pika në dhe pika fa janë dy pika të ndryshme, pra nuk u përputhën, pra neja, është ndryshme nga fa. Kjo të regon që a ju bë ju ceja, që ishte e barabart me ne, që ka ndryshme nga a ju bë ju ceja, që ishte e barabart me fa. A dhe që deshim të vërtetohet. Kjo të regon që kjo struktura këtu nuk eshte semigrup. Ka që kishim dhe për këtë mushtrim.